Shkru dikush në Instagram edhe më thot ngushëllime për vllaun. Që ju nuk tani vllaun, sot po qysh me boj foto me ty, m'fal. Du me ta tregu një rast që më ka ndodhur para ca ditësh që më ka bojë jashtëzakonisht përshtypje. Shkru dikush në Instagram edhe më thot ngushëllime për vllaun që t'ka vdek. Edhe tash pas ka ndodhur diçka në familje, se familja ime jeton pej. Gjysa e natës, edhe unë i përgjigjem, i them, pse ma një vllaun? Përgjigja tjetër ka qenë, thotë, ju nuk tani vllaun, sot po qysh me boj foto me ty, m'fal, po nuk e ky qëllimi, do me thonë, imagjinata deri ku ka qenë, do me thonë, një 10 minuta jam kom pa pik shpirti, dhe tu i telefonu të shtëpisë, tash çka pas ka ndodhur me vëllezërit e mi, kur e kuptoj, edhe ndrën qase pastaj, edhe vazhdimisht shkruan me boj foto, jam fans ose kështu, do me thonë, kom rinde imagjinata ka dhe raste tilla, kështu që. Ka ofendime nga më të ndryshme, për shembull, kam mesazha privat që në fillimisht më jep komplimentet më të mira, edhe ka kthehet pastaj kur si përgjigjesh ose si merresh, atëherë kthehet nga ofendimet më të këqija. Kështu që kjo më ka ndodhur edhe me fytyrat publike.